Të gjitha vendimet do merren në vazhdim, por zgjedhjet ne nuk i pranojmë, sepse ne nuk mund të pranojmë zgjedhje të tilla. Zgjedhje të tilla nuk mund të pranojmë. Kur? Dhe nuk mund ta imponoj kush ne të pranojmë këto zgjedhje. Por zgjedhjet, siç kam deklaruar, janë një proces edhe kombëtar, edhe ndërkombëtar. Janë një proces ndërkombëtar se ju e keni qartë, parimet e zgjedhjeve të lira janë të sankcionuara një seri dokumentash në të cilat Shqipëria ka firmosur, ndër të cilat dokumenti i Kopenhagenit, që unë ja usolla në nenet kryesore. Pra, faktikisht, cili do nga ju që lexon raportin që ka trondit gjerë në palës, Edi Rama po bën çdo përpjekje nga më banditeskët shënojën i rrutën për të ndërhyrë, por sukses nuk do ketë. Unë mund të them se nuk janë zgjedhje këto. Kjo është farsë elektorale. Zoti Stafa, në çdo vend të botës, pothuajse në çdo vend, në 99.9% vendet të botës zhvillohen zgjedhje. Në vendet e lira zhvillohen zgjedhje reale. Në diktatura zhvillohen farsa. Farsat nuk i fiton kur opozita. Farsat ta kemi shumë të qartë. Të kemi shumë të... Opozita mund të ketë një shumësi problemesh, por zgjedhet opozita por një fars opozita se fiton kur. Kur. Farsa nuk fitohet. Sepse qofse ti shpërndan 100 euro për 48% votuesve, në qoftë se ti fal 200 milion euro gjoba dhe interesa që shkojnë minimumi 300.000 votues prek, kjo minimumi. Në qoftë se shpërndan 138 licenca për miliona rrënjë bim kanabis në mbar vendin, ku një bim ka produktin 1.000 euro. Dhe ju nuk arrini të llogarisni se çfarë fitimi sjellin ato dhe të gjithë licencat janë dhënë me një skem për vota. Në qoftë se të gjitha këto në kundërshtim me ligjin. Në kundërshtim me ligjin dhe parimet ndërkombëtare të zgjedhjeve.